Mirdita, ja ku po shihemi përsëri në webinarin e radhës të organizuar nga programi i British Council Shkollat e Shekullit 21 për mësuesit dhe prindrit në Shqipëri, Kosovë dhe komunitetin shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit të gjithë juve që na keni shoqëruar në tre webinaret e para të këtij sezoni dhe ju që jeni përsëri me ne. Po ashtu, ju uroj mirëseardhje të gjithë juve që na jeni bashkuar për herë të parë në këtë webinar. Unë jam Ajlinda Mazeliu, koordinatore e këtij programi në Kosovë. Jam e sigurt se të gjithë mësuesit tashmë janë të njohur me praktikat dhe teknikat e shumta për integrimin e mendimit kritik dhe zgjidhjes së problemeve në procesin e mësimdhënies dhe mësimdhënies. Dhe pajtohem se të bërit e pyetjeve është mjeti më i mirë për të nxitur të menduarit në klasë. Sikurse dhe kemi trajtuar edhe gjatë trajnimeve që programi ynë Shkollat e Shekullit 21 i ofron mësimdhënësve në të tre këto shtete, pyetjet janë një element i rëndësishëm për organizimin e orës së mësimit dhe arritjen e objektivave, pasi ato nuk shërbejnë vetëm për vlerësimin e nxënësve, por edhe për të mundësuar thellimin e të menduarit të nxënësit, nxitjen e imagjinatës dhe kreativitetit, që i çon ata drejt zgjidhjes së problemeve, si dhe nxit diskutime dhe inkurajon nxënësit të bëjnë një punë të pavarur. Pikërisht pra, kjo është edhe tema e webinarit të sotëm, e cila ndërlidhet me këtë element mjaft të rëndësishëm të mësimdhënies dhe të nxënësit në klasë. Për këtë, sot folësit tanë, të cilët janë njëkohësisht edhe trajnerë të British Council për këtë program, do të diskutojnë pikërisht rreth rëndësisë së të bërit të pyetjeve të nivelit të lartë në klasë. Për këtë, kemi dy panelist nga Kosova, zonjen Alida Thaçi dhe zotin Beton Sylhasi. Alida Thaçi për më shumë është për shumë vjet e angazhuar në projekte të ndryshme në fushën e arsimit. Për disa vite ka punuar në Qendrën për Arsim të Kosovës, KEC. Ajo aktualisht punon si mësimdhënëse në shkollën Mileniumi i 3 në Prishtinë. Është angazhuar si trajnere në programe të ndryshme të zhvillimit profesional të mësimdhënësve, si dhe në hartimin e moduleve të ndryshme të trajnimit. Përfshi këtu edhe programin Shkollat e Shekullit 21 të British Council. Beton Sylhasi, për shumë vjet është i angazhuar me projekte në fushën e arsimit, ai mban diplom masteri në fushën e menaxhimit në arsim, për kohë të gjatë ka punuar në Qendrën për Arsim të Kosovës, KEC, aktualisht punon në Qendrën IPE të Universitetit të Zyriut për edukimin e mësimdhënësve dhe menaxhon një projekt në fushën e zhvillimit demokratik të shkollave. Është i angazhuar si trajner në programe të ndryshme të zhvillimit profesional të mësimdhënësve dhe drejtorëve të shkollave, përfshi këtu programin Shkollat e Shekullit 21 të British Council. Alida dhe Beton, ne ju falenderojmë për pranimin e ftesës dhe përgatitjen e këtij webinari dhe ju ftoj të merrni fjalën. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë besoj që mund të vazhdoj unë. Patjetër. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë ju që jeni prezent në këtë webinar, për kohën që keni ndarë në për këtë webinar. Unë do të provoj që të bëj një prezentim konceptual për të bërit e pyetjeve, për shtrimin e pyetjeve të niveleve të larta, që stimulojnë të menduarit të thellë. Dhe në vijim të prezentimit tim, Alida, kolega ime, një mësuese shembullore, do të mundohet që të japë një shembull të mirë të një ore mësimore ku ka përdorur pyetjet e nivelit të lartë me qëllim të trajtimit të temës të cilin e ka përzgjedhur. Unë do të mundohem të ndaj ekranin tim. Do të falni vetëm një minutë.
disi po dukemi ngoft në manovrimin. Besoj që tash e keni ekranin tim përpara. Nëse po, po besoj që po, atëherë përpara vetes keni një fotografi dhe secili nga ju besoj që në kokën tuaj në momentin që keni marrë informatën për këtë webinar, keni pasur shumë nga pyetjet e ju, të cilat do t'i them tash, apo së paku disa nga këto pyetje. Në fillim kur keni marrë këtë ftesë për webinar, keni menduar çfarë është ky webinar? A është diçka që më përket mua? Nëse po, cili është përfitimi im nga ky webinar? Çfarë mund të përfitoj, çfarë mund të nxjerr nga ky webinar? A jam sa duhet e interesuar për të ndjekur webinarin, për të shpenzuar kohën time të çmuar për këtë webinar? Pastaj, a ja vlen që ta shpenzoj këtë kohë? Nëse po, si mund të që këtë përfitim të kohës e humbur ta kthej në një investim për të ardhmen time? Si mund të më ndihmoj profesionalisht? A ka të tjerë persona që mund të përfitojnë në mënyrë jo të drejtë për drejtë nga kjo që do ta bëj tash? Edhe shumë e shumë pyetje të tjera. Këto pyetje që i bëra tash nuk janë pyetje të cilat i kam përgatitur më herët, janë ato të para që më ranë ndër mend. Dhe kjo është një mënyrë e thjeshtë e shumë e natyrshme e të menduarit të njerëzve. Sapo të ballafaqohemi me një fotografi, sapo të dalim në rrugë, të shohim një ngjarje, duke qëndruar në shtëpi, duke menduar, çfarë do të bëjmë ne gjithkohën mund ta zemi veten duke bërë pyetje, duke shtruar pyetje. Dhe kjo është e natyrshme sepse përmes këtyre pyetjeve ne i gjejmë përgjigjet apo i bashkëndojmë të menduarit tanë. Dhe kjo është veçanërisht, domethënë të bëret pyetjeve është veçanërisht e rëndësishme në kur bëhet në mënyrë të qëllimshme për nevoja arsimore, për nevoja të mësimdhënës tonë. Do mundohemi në vijim që të shërtojmë disa aspekte të bërit të pyetjeve të niveleve të larta, pyetje të cilat nxisin të menduarit në klasë, të menduarit e nivelit të thellë. Analizën e pyetjeve mund ta bëjmë në mënyrë më të thjeshtë duke i kategorizuar në tre nivele, sepse jo të gjitha pyetjet janë të njëjta. Secila pyetje ka kuptimin e vet dhe po ashtu e ka edhe shkallën, sistemi, nivelin e caktuar të të menduarit. Prandaj pyetjet mund të jenë të nivelit të parë, të dytë apo të tretë sipas një kategorizimi. Niveli i parë i pyetjeve është niveli i robotëve. Këto janë pyetjet të cilave ne mund të përgjigjemi në mënyrë fare të thjeshtë duke shikuar një libër apo duke marrë informatën në ndonjë burim tjetër siç është interneti. Do thotë kërkojnë vetëm një lexim të thjeshtë dhe pastaj ne mund të gjejmë përgjigjet sepse ka të bëjë me fakte të thjeshta, me përgjigje të sakta. Thjesht këtu kërkohet që të kujtohet dhe të informacioni dhe të kuptohet. Zakonisht janë disa pyetjet që mund të fillojnë me kush, çfarë, kur, ku, si e të tjera. Niveli i dytë i pyetjeve është niveli i cili kërkon të menduarit e llojit të detektivëve. Këto janë pyetje që kërkojnë pak më tepër informacion, të cilat pjesërisht gjenden në burime, siç janë teksti i librit shkollor, e pastaj internetit e tjera, por pastaj mund duhet edhe të ndërlidhen me të tjera informata për të arritur të një përfundim. Do thotë këtu kërkohen krijimi i lidhjeve të caktuara, analizimi, krahasimi, bërja e dallimeve dhe zakonisht këto pyetje po ashtu kanë përgjigje të sakta. Disa nga këto pyetje i kemi vendosur si shembuj çfarë mund të shkaktojë, në çfarë ngjasojnë apo dallojnë kjo dhe ajo, cili është shembulli për të demonstruar këtë apo atë, si mund ta lidhim apo ta krijojmë lidhjen mes temës që po themi dhe diçka nga përvoja personale e të tjera. Dhe
Pyetjet e nivelit të tretë janë ato të dëmenduar të eksploruesit apo të zbuluesit. Këto e në pyetjet të cilat kërkojnë më shumë volumtim, më shumë hetime, ndoshta eksperimentime të mëtejme, bërje në provave, marrë në informatave shtesë dhe shqyrtimin atyre informatave, bashkërendimin e tyre për të ardhur deri te disa përfundime. Do thotë, rrëdhëmisht, kërkojnë krijim, dalin me përfundime të caktuara, dalin me gjykime, me vlerësim, me vërtetim të atyre që pohojmë, e të tjera. Disa nga këto pyetje mund të nisin me çfarë do të ndodhte nëse, apo si do të mundem ne që të bëjmë këtë apo atë, pse mendojmë se është kështu apo ashtu. Këto tri nivele të pyetjeve ne i gjejmë tek taksonomia e Blumit. Besoj që secili nga ju tashmë jeni familjar me taksonominë e Blumit, e cila është një taksonomi e niveleve të objektivave, të cilin Benjamin Bloom bashkë me kolegët e vetë në vitin 1956 e ka bashkënduar në një sistemi, një piramidë që fillon me njohjen dhe mbaron me vlerësimin. Do thotë, janë 6 shkollë të kësaj hierarkie: njohja, të kuptuarit, aplikimi, analiza, sinteza dhe vlerësimi. Nëse e shohim pak a shumë shkallët, nivellet e mëhershme, ta do tri nivellet e pyetjeve, do t'i shohim që pak a shumë ato tri nivellet të pyetjeve përkojnë me këto 6 nivele, duke i marrë sirenin nga 2 nivele. Do thot, njohja dhe të kuptuarit është ai niveli i parë, aplikimi, analiza është niveli i dytë, sinteza dhe vlerësimi janë niveli i tretë. Do të kemi rastin që këto t'i provojmë pak më vonë. Ndërkohë, në vitin 2001, një grup i psikologëve kognitiv dhe volumtuesve në arsim, të prirë nga Lauren Anderson dhe David Kaufold, bashkë me disa kolegë të tjerë, e kanë rishqyrtuar këtë taksonominë e Blumit, duke krijuar taksonominë e ndryshuar të Blumit, të cilin e keni në ekranin tuaj në anën e djathtë. Besoj që shihni që janë dy dallime kryesore. Njëri dallim është se kjo taksonomi e rishikuar, në vend të emërtimeve si emra, e ka shprehur foljet aktive. Mbani mend, kuptoni, aplikoni, analizoni, vlerësoni, krijoni. Dallimi i dytë qëndron tek renditja e elementeve në piramidë, më saktësisht deri tek analiza janë të njëjtat dhe pastaj sinteza është hequr, vlerësimi ka rënë në nivel më poshtë, të në nivelin e 5, dhe është shtuar një nivel i ri i të menduarit që quhet krijimi, të krijoni. Përdorimi i foljeve në këtë rast përkon shumë mirë, përshtatet, përputhet me kurrikulën e Kosovës, kurrikulën e re të Kosovës, sepse zakonisht ne i përdorim foljet aktive që kërkojnë veprimin e nxënësve, respektivisht çfarë duhet të jenë në gjendje të bëjnë nxënësit në fund të orës mësimore, kur flasim për shembull për rezultatet të nxënjes, edhe kriteret e vlerësimit. Prandaj besoj që edhe për ju, do të thonë, kjo është më e pranueshme se sa ajo taksonomia që tashmë është tradicionale. Më rëndësia është që këto 6 nivele të menduarit ti ushqej me pyetjet të cilët janë të përshtatshme për të krijuar këto nivele të menduarit, sistemi për të nxitur veprimet që kërkohen sipas niveleve. Edhe kuptohet, pastaj këto janë pyetjet të niveleve të ndryshme, pyetjet nga më të thjeshtat deri
që kërkojnë thjesht një mbamendje dhe të pytjet që janë më të komplikuara dhe që kërkojnë si themi parashikim apo situata të ashme hipotetike. Në përputhje me taksonominë e Blumit, janë edhe në tri nivellet e pytjeve, si pas Artur Kostas. Artur Kostas është një autor i cili po ashtu ka investuar në të menduarit, në sistemin e strukturimin e të menduarit, dhe ai po ashtu ka dalë me tri nivellet të ndryshme të menduarit. Të menduarit e nivellit të parë ka të bëjë kryesisht me mbledhjen e informacionit, po ta shihni këtë shtëpinë me tri etazha, do të shihni që është etazha e parë, mbledhja e informacionit. Niveli i dytë është përpunimi i informacionit, ndërsa niveli i tretë është aplikimi i informacionit. Edhe këtë, po ta marrim në një mënyrë gati-gati mekanike, nëse krahasojmë tri nivelet e Kostas me gjashtë nivellet e taksonomisë së Blumit, do të shohim se ato përputhen dy nga dy. Kështu niveli i parë i Kostas përkon me dy nivellet e para të taksonomisë së Blumit, njohurit dhe të kuptuarit. Aplikimi dhe analiza pastaj përkojnë me nivelin e dytë të Kostas, përpunimin e informacionit, derisa niveli i tretë i Kostas, aplikimi informacionit, ka të bëjë më tepër me sintezën, respektivisht me krijimin dhe vlerësimin tek i përdora të dyja, edhe taksonomin tradicionale të Blumit edhe atë të rishikuar. Për gjitha ata të cilët kanë qenë pjesë të programit të shkollave të shekullit 21, me programit të mendimit kritik dhe zgjidhjes së problemeve, besoj që u kujtohet kjo matricë. Juve të tjerëve që nuk keni pasur rastin, besoj që mund t'ju shërbej. Kjo është një matricë e shtrimit të pyetjeve, e cila ndihmon shumë në përgatitjen e mirë të pyetjeve të niveleve të ndryshme, nga niveli më i ulët deri tek niveli më i lartë. Po vreni një shigjet e cila shkon nga këndi i majt lartë tek këndi i djathtë poshtë, tregon që niveli i përgjithshëm i vështirësisë së pyetjeve rritet në drejtim të kësaj shigjete. Do të thotë një pyetje e cila fillon me çfarë është, zakonisht është më e lehtë për të formuluar dhe po ashtu e lehtë për të përgjigjur, për të dhënë përgjigje. Ndërsa një pyetje tjetër që fillon me si mund është shumë e vështirë për të formuluar, është më komplekse në vetvete dhe kërkon të menduar të thellë të atyre që duhet të përgjigjen të përgjigjen. Ne do të mundohemi që vetëm ta tregojmë, është një si lloj i rrafshit koordinativ të kthyer mbrapsht, në vertikale dhe në horizontale janë elementet vijuese. Në vertikale do thotë janë pyetjet me të cilat fillohet, për shembull çfarë, që lidhet me ngjarje, ku, që lidhet me vendin, kur, që lidhet me kohën, cila, që lidhet me zgjedhjen, kush, që lidhet me personin, me njerëzit, me individin, pse, lidhet me arsyen, dhe si, lidhet me kuptimin, me mënyrën dhe kuptuarit, dhe me mënyrën dhe kuptimin e asaj që thuhet. Dhe në horizontale është përdoret për kohën e tashme. Ishte për kohën e shkuar. Pastaj mund t'i duket pak e çuditshme, në gjuhën shqipe i kemi në vim tri herë do t'i kemi foljen mund, po kjo përdoret në kontekste të ndryshme. Në niveli i tretë këtu mund e kemi si një mundësi. Pastaj duhet është opinion, shfaqje opinionit. Pastaj kemi mund si probabilitet apo gjas për të ndodhur, mos ndodhur diçka.
do të ka të bëjë me një situatë të arshme, me një parashikim, dhe sërish mund në nivelin e imaginatës të menduarit kreativ për gjërat të arshme të cilat mund të ndodhin edhe të apo të krijohen. Një shembull fare të thjeshtë i munduar ta marrim sa për të parë se si një pyetje e njëjtë mund të shtrohet në nivele të ndryshme apo në tri nivele kryesore, në tri nivele kryesore do të mundohem. Në matematikë, ta zemi duam të punojmë me shumën që lidhet me krijimin e shumës katër. Atëherë, një pyetje nivelit fare të ulët ishte do të ishte për shembull, çfarë është shuma 2 plus 2? Unë qëllimisht, ndoshta pak në mënyrë artificiale, e kam përdorur të njëjtat folje, don pyetjen çfarë dhe folin don është, çfarë është, don çfarë kanë shuma 2 plus 2. Dhe nxënësit besoj e kanë fare të lehtë që të mbledhin 2 plus 2 barazim me 4. Don e kanë shumë të thjeshtë të gjejnë këtë përgjigje. E një ta pytje mund të bëhet si një pytje e nivellit të dytë, si nivellit të mesëm, mesatar të vështërsis. Për shembul, cilët numra mund të mblidhen për të dhënë numërin 4? Dhe jepin opcionet 1, 2, 3, 5. Po e vreni që unë kam përdorur 1, 2, 3, 4 në vertikale nivellin e 4 të kësaj matrice dhe në nivellin në horizontale nivelin e tretë mund si mundësi, do të cilët numra mund të mblidhen. Do të janë disa mundësi për të ardhur deri tek numri 4. Mund të jetë 2 plus 2, mund të jetë 1 plus 3, mund të jetë 3 plus 1, mund të jetë 2 plus 2 plus 1, janë disa mundësi. Një ta pytje, i munduar të ashtrojmë si një pytje të nivellit pak më të vështirë, duke formuluar aksesori. Si mund të aprofitojmë me mbledhje numërin 4? Do të thotë, është përdorë folja, është përdorë pytja si që është që ka të bëjmë me të kuptimin dhe mund si imaginatë. Don janë dy, të dyja janë nivellet e fundit në horizontale dhe në vertikale. Do thotë, nxënësi në këtë rast duhet të përdorë imagjinatën e vet që të tregojë se si mund të përfitohet numri 4. Në këtë rast do të mendoj me siguri, dikush do të mendoj për një opsion 2 plus 2, tjetri mund të mendoj për dy opsione 2 plus 2 dhe 3 plus 1, tjetri mund të mendoj për opsionet 1 plus 1 plus 1 plus 1, apo për disa opcionet të mundshme. Kësisoj, dhe më thonë, pytja e bëhet pak më e vështirë. Është një shembull fare i thjeshtë, po që tregon se sa ka rëndësi mënyra se si shtrohet pytja për të nxitur sistemi të menduarit më të thellë, apo jo, nëse nuk kemi nevojë për momentin që të kemi të menduarit të thellë në pytjen që e zhvillojmë. Gjithsesi, mbi bazën e shkatësive edhe njohjes që të nxënësve tuaj, ju do ta dini se cila është pyetja mënyra më e mirë për të shtruar pyetjen, dhe gjithmonë e keni një shkallë, një dozë të sfidës që e vendosni para nxënësve tuaj, në mënyrë që ata sistemi të shtrydhin trurin edhe të mendojnë në mënyrë më intensive. Ne kemi konsumuar në programin e trajnimit e kemi pasur një temë për ujin rreth të cilës ne kemi punuar shumë me konceptin e ujit dhe kemi shpërzuar për të shqyrtuar të bërit të pyetjeve, të menduarit për ujin, çfarë duhet të dim për ujin dhe kemi formuluar pyetje të ndryshme për ujin. Të njëjtën teknikë do të mundohem këtu, ndonse shkalla e interaktivitetit në një lloj të tillë të takimit, si që është webinari, është e vogël, ne do të mundohemi me gjithat që t'ju mbajmë të angazhuar dhe jo vetëm dëgjues pasiv. Lidhër me ujin, ne ju inkurajojmë tash juve që të vlerësoni pyetjet e mëposhtme
sipas tre niveleve të kostas, duke caktuar nivelin e tyre. Do të thotë janë pyetjet nivelit të parë që kërkojnë mbledhjet e informacionit, pyetjet në nivelit të dytë që kërkojnë propozim dhe pyetjet në nivelit të tretë që kërkojnë aplikim zbatim. Unë nuk jam i sigurt tash teknikisht, ndoshta regjia më bën me dije, nëse kontributet tuaja që do të vinë mund t'i shohim ne apo jo. Po veton, mundeni t'i shihni të gjitha komentet, të gjitha pyetjet në rubrikën e pyetjeve dhe përgjigjeve. Të gjithë mësimdhënësit dhe të gjithë pjesëmarrësit në këtë webinar munden të shkruajnë të gjitha pyetjet apo komentet që kanë, ju mundeni t'i përgjigjeni në mënyrë të drejtë për drejtë. A mund të ndihmosh më Linda, unë ku kam atë? Tek rubrika question and answers. Në krahun ton të djathtë ishte dashur të jetë. Po më keq, po nuk po e gjej. Apo shkon a e ke, është, janë disa ikona në formë që... Okej, në regull, po e shoh. Po e shoh. Faleminderit shumë. Asgjë. A është ende ekrani im i para jush? Po. Okej, shumë mirë. Po vazhdon të jemi tek faqja praktikoni. Po. Atëherë, kolegë të dashur. Ups. Ju kisha lutur që ti shihni këto pyetje dhe mundoni që në kolonën e djathtë që është niveli të jepni përgjigjet tuaja për pyetjet për pyetjet. Po do të mundohem që ti bëj një tri pyetje që të mos marrim shumë kohë, që të bëni një tri pyetje, shoh vetëm për orën. Për shembull, pyetja e parë, çfarë shije ka uji? Ju lutem shënoni në komentet tuaja vetëm numrin 1 2 3. 20 sekonda, a mund të përgjigjemi? Po veton, besoj se është kohë e mjaftueshme për të shkruar përgjigjen e kërkuar. A ka përgjigje? Apo shihni ndonjë përgjigje dikush? Unë nuk po shoh për momentin. Po kemi disa përgjigje. Regjia ma bën me dije që kemi disa përgjigje. Ku mund të shohun? Okej, s'paku nëse e keni ndonjë... Mund të shikosh tek published. A mundesh të klikosh tek published? Veton? Te përgjigja e parë shumica e përgjigjeve, te pyetja e parë shumica e përgjigjeve janë 1, që është niveli i parë. Po, edhe shumica atyre do të kanë të drejtë, sepse kjo është një pyetje e nivelit të parë. Çfarë shije ka uji? Është fare e thjeshtë që të përgjigjemi se uji nuk ka shije. Këtë kemi mësuar prej moshave të hershme, që uji është një lëng pa shije. Dhe këtë informatë kemi të shkruar në libra dhe fare letë mund ta apo e dim nga ajo që kemi mësuar më herët. Dhe të mundohem të bëjmë një pyetje tjetër, nuk të quajmë të gjashta dhe me rend. Si do të ishte jeta si kur të mos kishte ujë të pishëm të freskët? Kjo është pyetja e parafundit. Si do të ishte jeta si kur të mos kishte ujë të pishëm të freskët? Ju kisha lutur që të mundoni të jepni përgjigje nëse kjo është pyetje niveli të parë, të dytë apo të tretë. Alida, besoj do të më asistoj sepse nuk kam çastin në përgjigje. Po vetëm janë tuar, po mendoj janë duke ardhur përgjigje vazhdimisht, ndoshta po presim edhe disa sekonda. Po.
Shumica e përgjigjeve janë që është pyetje e nivelit të tretë. I kemi edhe disa që mendojnë që është e nivelit të dytë, po një numër më i madh janë përgjigje që është pyetje e nivelit të tretë. Okej, okay, faleminderit shumë. Do të kemi këtë parasysh që shumica prej nesh mendojnë që janë është pyetje e nivelit të tretë, me disa ndryshime se disa prej nesh mendojnë që është një pyetje e nivelit të dytë. Ne e kemi menduar si pyetje e nivelit të tretë. Në slajdin tjetër do të mundohemi që ta bashkërisht ta shtojmë këtë. Do ta bëj edhe një pyetje. Çfarë gjë është ndryshme mund të bëni me ujë? Çfarë gjë është ndryshme mund të bëni me ujë? Përgjigjet tuaja ju lutem shënoni. Alida. Edhe këtu kemi një laramani të përgjigjeve. Kryesisht dominojnë si pyetje niveli 3 dhe të 2, po megjithatë është laramani. Nuk mund të themi që kjo okay. është më shumë. Okej. Okay. Ja, slajdi tjetër ku ne kemi vlerësuar pyetjet sipas niveleve. E kemi menduar që çfarë shije ka uji është pyetje e nivelit të parë. Si do të ishte jeta si këtë mos kishte ujë të pishëm të freskët, është pyetje e nivelit të tretë. Dhe çfarë gjë është ndryshme mund të bëni me ujë, sërish kemi menduar që është pyetje e nivelit të parë. Po si mund, cili është kriteri që na tregon nëse është pyetje e nivelit të parë, të dytë apo të tretë? Paka shumë, mund të kemi një ide, pyetje që në fare të leta të thjeshta, që kanë informatën e letë për të marrë, ose kërkojmë vetëm mbamendje, edhe të kuptuar, ato e në të nivelit të parë. Derisa pyetjet që kërkojnë hulumtim dhe kërkojnë situata të menduarit hipotetik, imaginatën do tëtë, apo të menduarit për një situatë të arshme, që është e pasigurt, këto janë pyetjet të nivelit të tretë. Dhe në mes kemi ato pyetje që kërkojnë një shqyrtim kritik, një analizë, krahasim e gjëra të tjera. Dhe mënyra më e mirë për të definuar këto janë foljet apo veprimet që duhet të ndërmerren. Për shembull, çfarë do pyetje që bëhet në klasë, kërkohet me atë pyetje nxënësve u kërkohet një proces i të menduarit. Po, çfarë lloj procesi i të menduarit? Cili është ai veprim që kërkohet nga ata? Këtë do ta shohim në slajdin në vjen. Pani se humba. Slide shown. Teknikisht e kam një këtu, për shembull, tek pyetja e parë, çfarë shije ka uji, çfarë u kërkohet në nxënësve? U kërkohet që të përcaktojnë shijen e ujit. U kërkohet që ta përshkruajnë shijen e ujit. Prandaj foljet që do të na shërbejnë apo veprimet që na shërbejnë janë përcaktoni, përshkruani çfarë shije ka uji. Tek pyetja e dytë me radhë, a mendoni se uji duhet të jetë falas? Pse? Kjo është pyetja e nivelit të dytë që kemi menduar, kërkon një opinion të nxënësve lidhur me atë nëse uji duhet të jetë falas apo jo, dhe kërkon po ashtu të tregojnë pse mendojnë ashtu. Prandaj,
foljet që mund na shërbejnë janë shpjegoni, do të shpjegoni pse mendoni se uji duhet të jetë falas. Shpjegoni pse mendoni se uji nuk duhet të jetë falas. Ose arsyetoni mendimin tuaj, arsyetoni pse uji duhet të jetë falas apo nuk duhet të jetë falas. Tek rasti i tretë, çfarë do të bëni sikur të duhet të jetoni pa ujë të rrjedhshëm? Kjo është një pyetje niveli të tretë që kërkon të menduarit imaginativ. Dhe këtu mund të përdorim foljet shtroni hipoteza apo parashikoni. Të thotë ne kërkojmë që nxënësit të parashikojnë një situatë hipotetike ku ata do të jetojnë duke mos pasur ujë të rrjedhshëm. Dhe duke krijuar domthonë mundësi se çfarë don cilat mundësi do të kenë, çfarë do të bënin. Nëse do të shfrytëzonin ujin e shiut, çfarë do të bënin me ujin e shiut, ose nëse do të zëvendësonin ujin me Coca-Cola, kjo është sa për humor, e të tjera. Tek pyetja tjetër, çfarë gjëra është ndryshme mund të bëni me ujin? Ne kemi konsideruar se është pyetje e nivelit të parë, sepse vetëm kërkon që të numërojmë, të listojmë të gjitha gjërat që mund të bëjmë me ujin. Për shembull, ta pim, të pastrojmë, ta përdorim për ujitje. Mendojmë që nga praktika, nga përvoja jetësore e secilit person, besoj që fare lehtë mund të kërkojmë që të numërojë edhe apo të listojë të gjitha gjërat që mund të bëhen me ujin. Do thotë ne po përdorim foljet e numërimit, të numëroj, të listoj, të si do të ishte jeta sikur mos të kishte ujë të pishëm të freskët. Kjo kërkojmë, imagjinoni, kërkojmë të gjykojmë, do thotë kërkojmë të gjykojmë se si do të ishte jeta. Kërkojmë që ta imagjinojnë atë jetë të cilën nuk do të kishte ujë të freskët. Dhe pyetja fundit, kush duhet të jetë përgjegjës për t'u ofruar njerëzve burime si ujë? Këtu kemi menduar se është pyetje e nivelit të mesëm dhe kërkon shkallësi të analizimit edhe ofrimin e opinioneve mbi bazën e zgjedhjeve që mund t'i kenë. Këtë rast mund themi analizoni se kush duhet të jetë përgjegjës për të ofruar burime njerëzve burime si ujë, apo zgjedhni se kush duhet të jetë përgjegjës për këtë. Themi zgjedhni, do të thonë ne kemi parasysh që në këtë rast kryesisht mendojmë për shtetin, për autoritetet shtetërore, për komunat, për shërbimin publik e të tjera të tjera. Nxënësit mund të vinë me zgjedhjet të caktuara, analizojnë se kush mund të jetë edhe bëjnë zgjedhjet e tyre. Mund dikush mund të vinë me një propozim, të tjerët mund të vinë me dy apo tre propozime e kështu me radhë. U munduam që të japim një sistemi, një prezentim konceptual mbi të bërit e pyetjeve, mbi nivellet e ndryshme të pyetjeve, me theks pak me të veçantë dhe pyetjet e nivellit të lartë, dhe jam mësi sigur se kjo nuk ka qenë dhe nuk është mjaftueshme për gjithë ju, për gjithë interesimet që keni rreth shtrimit të pyetjeve, po përbesoj që kjo s'paku është një hyrje e mirë në praktikën të cilët do të ndaj me ju për mes klasës mësusës Alida. Unë, para se t'ja kaloj fjallën Alides, do t'i lusja të gjithë juve që unë nuk përkom qasje tek pytje që mund t'i kini shtruar tashme, që nëse kini pytje, ju lutem shtroni atë pytje, ne do të mundohemi që të ndajmë pak kohë që t'i përgjigjemi, sidomos atyre pytjeve që mund t'jenë me interes jo vetëm për atyre që e ka shtruar pytjen, po për gjithë komunitetin ton të nxënësit. Ju falënderit shumë, Alida, po kaloj fjalën tek ti. Okej, faleminderit Vetan. Vetëm ta heqi. Urdhëra. Po besoj që apo duket? Po. Vetëm nëse don në slide show, në vendos. Po në slide show e kam vendos. Okej, jo, s'ke. Me atë gotën poshtë.
Po me që ato është. Me ato është, po, okej, që po provoj edhe njerë. A është në regull tash, si slide show? Unë ende po shonjejt, po përbëse që është në regull. E dhe kështu. Majlinda, po dëgjohet? Po, po ndëgjohet, Jalida. Nuk është në slide show të veçanë. Okej. Po thonë është... Provoj F5. Okej, po provoj F5. Ashtë tash? Jo, Adida, është njojtë, po duket pastër, duket qartë. E po, okej. Atër, mirë, më së... Sojmë, po. Mirë, faleminderit shumë. Në pjesën e parë, si që tha dhe betoni më tepër, unë dalë në pjesën konceptuale. Unë duke qenë mësuese, desha thjeshtë ndaj një përvoj dhe nuk më shdukur që është më më rëndësi të shkoj me një përvoj konkrete cila është realizu në klasën time. Sa për informat, unë e këtë vit shkollor kam pasur klasën e 5. Po e ndaj këtë si informat, sepse për 5 vite është punuar në këtë drejtim dhe me gjithat në klasë është kriju një kulturë punës, qoftë punës grupore, qoftë të bërit të pyetjeve. Qëllimi kryesor i yni si mësimdhënës është në mësimdhënjen tonë të nxisim të mënduarit e thellë tek nxënësit. Një prej mënyrave më të mira është nëpërmjet nxitjes së tyre duke ju bërë pyetje të niveleve të ndryshme me fokus të nivelit më të lartë. Çka është qëllimi, nëse e kthehemi atë më herët që u tha, nuk duam që nxënësit tanë të mbesin në nivelin e robotëve, ku vetëm e marrin informacionin e gatshëm dhe ajo është aqë. Gjatë përvojave të përditshme që i kemi me fëmijë, normal kemi përvoja shumë të mira, kemi realizim të asaj që ka planifikohet, arritje të rezultateve, arritje të qëllimeve. Mirë po ndonjëherë ndodhë që të kemi edhe përvoja që pavarësisht sa jemi përgatit ose kemi planifiku, për arsye të faktoreve të ndryshëm, nuk ndodh ajo si që e kemi mendu. Në qka do të fokusohemi sot, në një njësi mësimore, cila ka qenë nga edukata qytetare, me tema shpikjet. Mënyra se si e kemi trajtu këtë njësi, është kryesisht në përmjet të bërit të pyetjeve, mirë po duke pas parasysh elementin e arsyetimit të gjërave të cilat thuhen. Duke pas parasysh që më herët, nga lënda njeriu dhe natyra, kemi mësu për qelizën dhe mikroskopin, e cila ku mikroskopi është përmend si shpikje, atër po njëjtë edhe në edukatën qytetare për teknologjin, për kompjuterin, atër e kemi njësë me pyetjen se cilat janë disa nga shpikjet e rëndësishme. Nëse ndalemi të kjo pyetje, mënyrën e realizimit ka qenë me stuhi mendimesh, ku nxënësit kanë dhënë mendimet e tyre aty për aty, ashtu si që ju kanë kujtuar. Dhe disa nga përgjigjet e tyre ka qenë mikroskopi, teleskopi, kompjutere, aeroplani, videolojrat, elektriciteti, telefoni. Që nëse i shohim si përgjigje, kryesisht janë ato me qka shumica balafaqon çdo ditë dhe gjëra që i kemi mësu. Në përmjet kësaj, thjesht kemi bërë ndërlidhje edhe me lëndet e tjera, po edhe me përditshmërin e fëmijëve. Po ndalemi të pyetje, cilat janë disa nga shpikjet e rëndësishme? Jemi nisë me pyetje e cila është e nivelit të parë, sepse nuk kërkan thellim të nxënësve për të gjetur informacione, dhe nëse shohim se cilat folje ose çka kërkohet prej nxënësve të bëjnë, është të numrojnë, ata nëse nga kujtohet më herët që u falë për folje, të numrojnë, listojnë, identifikojnë, emërojnë, do thot janë disa prej foljeve të cilat apo të gjërave që fëmijët nxënësit do t'i bëjnë në përmjet kësaj pyetje. Kur themi realizim në përmjet pyetje dhe nivellit të lartë, do thot brenda një ore ne pomenaj kemi edhe të nivelleve të tjera, jo vetëm të nivellit më të lartë, thjesht për me hyë edhe me i qu dal nga dal ka i menduari i thellë.
Pas kësaj, kemi shku me pytjen tjetër, që çka i nxit njerëzit që të merren me shpikje. Edhe këtë ka qenë individuale, ku disa nga përgjigjet e nxënësve kanë qenë për të lehtësuar jetën, do thotë shpikjet i kanë parë si lehtësimi i jetës, për të zgjidhur probleme të ndryshme dhe zhvillimi i shoqërisë që paraqet nevojën apo parashtron nevojën që vazhdimisht të bëhen shpikje thjesht për të lehtësuar jetën. Nëse ndalemi të pytja çka i nxit njerëzit që të merren me shpikje, çka kërkojmë prej nxënësve? Kërkojmë të shpjegojmë, kërkojmë të identifikojmë dhe nëse e shohim, pra është pyetje që është e nivelit të dytë. E gjitha kjo ka ndodhur në pjesën e parë të orës, ku thjesht kemi mbledh informata dhe dal nga dal, nëse mund të themi, e kemi shtruar rrugën për të shku më tutje, më thellë në të menduarit dhe nxitjen e nxënësve për të punuar. Pas kësaj, pyetja tjetër e parashtruar ka qenë se si ka ndikuar në jetën tonë këto shpikje. Dhe tani, te kjo pyetje, kemi kërku apo është realizu në punë grupore. Pse është realizu në punë grupore? Që thjesht kemi dasht që nxënës të japin opinionet e tyre, mendimet e tyre dhe ti argumentojnë ato çka kanë mendu. Pra vjen shprehje argumentimi dhe gjetja e fakteve dhe pranimi atyre që mendojnë që janë më të realizueshme. Edhe këtu disa prej përgjigjeve, komunikojmë të tjerët më lehtë, është çasje më e lehtë në informata, për shembull analizat e gjakut bëhen më lehtë dhe më shpejt, që e kanë lidhë me zbulimin e mikroskopit, njohim gjithësinë më mirë dhe përgjigjet e tjera. Do të ndalemi prapë tek pyetja e tretë apo qëllimi se pse është parashtruar kjo pyetje. Çka është kërku në këtë rast nga nxënësit që të bëjnë nëpërmjet kësaj pyetje? Pra janë kërku të konkludojnë, të dallojnë, të ballafaqohen, të radhisin dhe si pyetje është e nivelit të dytë. Pra nuk është, ende nuk kemi ardhur te pyetjet e nivelit të tretë apo të menduarit të thellë. Pra gjithmonë po e shohim se kur vendosim të parashtrojmë disa pyetje për punë të nxënësve, shohim se çka është qëllimi dhe çka po kërkojmë që nxënësit të bëjnë nëpërmjet asaj pyetje. Pyetja në vazhdim ka qenë si mendoni, a do të ketë shpikje të tjera në të ardhme dhe të argumentohet pse po ose pse jo. Në këtë rast ka qenë interesante që në klas pothuaj se jë ndarë në dy grupe. Anlida, kërpër njës, është një problem teknik me duket, neve në është ngrirë të slajdi nëmër 2. Aha, atër po. Po, të slajdi nëmër 2. Atër po e ndajli unë e komplet një arë dhe po e bëj share prapë, ndo shta... Okej, mund si shpo, dil nga share edhe një arë. Okej. Që? A është tash okej? Po. Nëse dëmë një rekapitulim të shpejt të slajdeve para prake, se nuk kemi mundur të përcjellim, ka pas edhe kërkesa që të kthehet të slajdi i parë. Pse më lejshet me vazhdu? Unë s'kesh të përcjell. Okej, pra përnisim edhe njerë të besoj që ato që i thash veç u dëgjuam, po t'i shojmë si pyetje, po e kemi pyetje në parë e cila ka qenë, cilat janë disa nga shpikjet e rëndësishme, e cila si pyetje i takan nivelit të parë dhe foljet të cilat mund të përdoren ose çka kërkohet nga nxënësit, të numrojnë, të listojnë, të identifikojnë, të emrojnë. Pra e kemi fillu nga diçka që është më e njohur dhe nuk është që dënë hulumtim edhe dënë të menduar të thetë. Pra është përditshmëria dhe me çka nxënësit ballafaqohen çdo ditë. Pyetja e dytë, pra kemi shku duke shtu çka i nxit njerëzit që të merren me shpikje. Si pyetje,
është pyetja që kemi po më ne i takon nivelit të dytë dhe çka kërkohet në këtë rast nga nxënësit, kërkohet që të shpjegojnë, të identifikojnë arsyet se pse njerëzit nxiten që të merren me shpikje. Këto janë disa pra nga përgjigjet të cilat i kanë dhënë nxënësit. Po flasim për klasën e 5. A është në rregull tash me slajde, Betan? Po, Alida. Okay. Pyetja në vazhdim, pra duke shku në vazhdim, është si kanë ndikuar në jetën tonë këto shpikje, ku tash kemi ndrua dhe formën e punës, ku nxënësit është dashur të gjejnë përgjigjet në punë grupore, me të vetmin arsyetim që këtu është dashur të punojnë si grup, ku është dashur të argumentojnë mendimet e tyre, të bazohen në fakte, të respektojnë mendimin e njëri tjetrit, për të ardhur të përgjigjet të cilat kanë mendu që kanë di pomenaj e rëndësia shpikjeve në jetën tonë. Si pyetje, është e nivellit të dy, ku nga nxënësit është kërku të radhisen disa gjëra të ndikimit, të vinë në konkludime, të dalojnë dhe të balafaqohen. Pra shumë e rëndësi së herë që përgatisim në pyetje, të mendojmë pjesën se çka duhet bëjmë, çka po kërkojmë nga nxënës. Dhe foljet pastaj na ndihmojnë të shohim edhe më mirë se pyetja cilit nivel i takon. Jemi te pyetja e 4 dhe kjo e, si pyetje për mua si mësuese ka pas një arsye për me marrë te pyetja tjetër që do t'jetë. Pra si mendoni, a do të ketë shpikje të tjera në të ardhmen? Pse po ose pse jo, që prap është argumentim. Dhe në klasë kanë qenë dy grupe që një grup kanë mendu që jo, nuk do të ketë më shpikje të tjera se çka ka me u shpik, të gjitha janë, dhe ka qenë grupi tjetër që kanë mendu që po, do të ketë në vazhdimësi, sepse ashtu si zhvillohet shoqëria, ashtu ka me u paraqitë edhe nevoja të bëhen edhe shpikje të tjera. Nëse ndalemi të pyetja e 4, si pyetje, mund të jetë, më të nështë në nivelin e 2, duke u drejtu në nivelin e 3. Pse, çka kërkojmë këtu të nxënësi? Të arsyetojnë mendimin e tyre, të analizojnë, dhe më thonë nevojën e shpikjeve të tjera në të ardhmen, dhe të shpjegojnë pse po ose pse jo. Prandaj, e kemi tash veç një pytje të nivellit më të lartë, dhe e kemi pjesën pytjen tjetër, që ndoshta në këtë rast është pytja më e rëndësishme për të arte ajo që ka kemi dashtë dhe të gjitha pyetjet para prake, unë prapë e them e kanë shtru rrugën për me arte të menduarit e thejmë. Pyetja e fundit ka qenë se cila do të ishte shpikja që ju do të bëni dhe si mund të ndikoj ajo shpikje në jetën e njerëzve. Nëse ndalemi të kjo pyetje, është e nivellit të tretë, është e nivellit të lartë të menduarit, dhe po e shohim që si pyetje është ndarë në dy pjesë. Te pjesa e parë, cila do të ishte shpikja që ju do të bëni, disa prej gjërave që do të kërkojmë apo kërkohet nga nxënësit të bëjnë është të imagjinojnë, të parashikojnë, të shtrojnë hipoteza. Pra këto janë disa prej foljeve dhe nëse i shohim të ajo shtëpia në fillim që u paraqit, janë folje që përdoren të pyetjet e nivelit të tretë. Ndërsa të pjesa e dytë e pyetjes, apo të pjesa e dytë brenda kësaj pyetje, mund të përdoren foljet si planifikani, vlerësani, të më të ndikimin që shpikja juaj mund të ketë, apo spekulani për ato, thjesht a është e rëndësishme, apo nuk është. Do të ndalem të disa prej përgjigjeve të cilat kanë qenë, për shambull një prej shpikjeve që do të donin të bënin ishte makinë për pastrimin e oqeanit nga plastika dhe ndikimi saj në pikat të shkurtra normal që nxënësit e kanë shënu më gjërësisht është ruajtja e botës bimore dhe shtazore në oqeane. Pastaj makinë për leximin e mendjes që në këtë rast nëse shohim si shpikje mund të merret në dy anët, mirë po jemi të folë prapë për 10 vjeqarë dhe ideja atyre ka qenë që të parandalohen gjërat e këqija që njerës mund të mendojnë të bëjnë, të shkruarit në kompjuter vetëm duke folur,
Do të thënë idetë e nxënësve dhe arsyeja që të komunikohet më sakt dhe shpejt, rjetë mbrojtëse nga ndotja me arsyen apo ndikimi të jetë shpëtimi i planetit tokë. Këto janë disa prej ideve që i kam pasur për shpikje. Unë jo mundu me paraqit çka ka ndodhë brenda një ore, po brenda kësa ore ka ndajt elemente të cilat mund të trajtohen edhe në shumë njësi të tjera. Për shambull, nëse se cilën prej këtyre ideve mundem e në një orë tjetër të bëjmë në formë të opinioneve dhe fakteve, të ndajmë në dy grupe edhe të vazhdojmë tutje. Duke u nisur për i kësaj, ndikimet e kënzënsit edhe pritshmërit ka qenë të disa më shumë edhe të disa më pak. Unë vetëm po du të ndaj përvojën, e ka marrë një përvojë me një nxënës dhe arsyeja pse e ka marrë me këtë nxënës është që nxitja nga kjo orë e ka bërë që ai të vazhdoj edhe 2 muaj më tutje, pra edhe tash të mendoj dhe të punoj në atë drejtim. Është pikërisht një prej nxënësve që nga kjo njësi, nga këto pyetje, është nxitur të bëj një makinë për pastrimin e oqeanit nga plastika. Nuk e di sa po vrehen, këto janë ilustrimet që ditën e parë brenda asaj ore, bashkë me idenë për shpikjen e një makine për pastrimin e oqeaneve, e ka paraqitur edhe vizuelisht se si do të duket makina e cila do të bëj tërheqjen e plastikave. E kemi shambullin e parë, ku është makina duke i tërheqë, dhe të shambullin i dytë që është plastikat shkojnë në drejtim të makines. Deri këtu jemi se çka ka ndodhë brenda orës të caktuar në përmjet përdorimit të pyetjeve. Nxënësi në fjalë ka shku tutje dhe ka vazhdu me idenë e ti, dhe këtu i kemi disa paraqitje, që në te para e kemi si ka mendu së pari të duket, edhe ka paraqit dizajne. Te dyta, që janë nëse shihni edhe datën, janë data të ndryshme dhe këtu është me 2/4, pra është gjatë kohës sa nuk ishim në shkollë, ka fillu edhe të mendoj për emrin se si do t'ja lë, dhe kemi koncept design të re, ku këtu e ka që ende së është i përcaktuar për emrin, dhe shkon duke luajtur me dizajnin, duke u mundu ta përsos idenë e ti. Po ashtu e kemi edhe punimin tjetër që përveç makinës si tërsi, është ndalë edhe të elementet e veçanta të makinës, ku ka paraqit hyrjen, ku do të hynë mbeturinat, pompën që e ujit, pastaj që do të ketë do të punoj në përmjet energjisë solare dhe duke e strukturuar. Kjo për mu, për ne në bisedë, po shpresoj që do të vazhdoj me idenë e ti, mirë po mendoj që ne brenda klasës nuk do të presim që të gjithë nxënësit të vazhdojnë idejt e tyre deri në këtë pikë, po mjafton nëse disa të i tyre nxitën në përmjet këtyre pyetjeve, dhe nëse pyetjet të tila mendojmë në lëndë të tjera, në orë të tjera, në njësi të tjera, edhe nxënësit e tjerë do të kenë mundësi ta gjenë ku është interesime e tyre dhe të vazhdojnë edhe të mendojnë edhe të thellohen më tepër në të menduarit e tyre, në gjetjen e fakteve, në argumentimin e ideve dhe kështu, si themi, të realizojmë misionin të cilin ne e kemi. Kur jemi të pyetje, të paraqitja e pyetjeve, ndoshta për ta përmbyllë, çka është e rëndësishme për ne si mësimdhënës. Për ne si mësimdhënës është shumë e rëndësishme që paraprakisht pyetjet kryesore apo pyetjet bazë, si që ishin këto 5 pyetje të cilat unë i paraqita këtu dhe që ka ndodhë në klasën time, ti kemi të përgatitura paraprakisht. Gjatë rrugës, sigurisht që do të na ndodhin edhe ide tjera dhe ne do të kemi nën pyetje.
Mirë po, gjithsesi pyetjet bazë duhet i kemi të planifikuara, sepse nëse i kemi mendu, ne sigurohemi që kemi përdor pyetjet të gjitha niveleve e para, dhe e dyta, sigurohemi që jemi në drejtim për të arritur rezultatet të cilat i presim. Gjithmonë, ne jemi fleksibil dhe varsisht prej diskutimet, sepse nuk e dim çka presim prej nxënësve, ne do të bëjmë edhe pyetje të tjera të ndërmjetme, ato që dalin aty për aty. Mirë po, bazën do ta kemi. Vetëm atëherë jemi të sigurt që jemi duke punuar në drejtim të nxitjes së të menduarit të thellë. Faleminderit. Faleminderit, Alida. Nëse mund ta marr fjalën edhe një herë shkurtimisht. Në rastet të tilla, më së miri është që informatën kthyse për atë që prezentove, përvojën tënde ta kemi nga pjesëmarrësit në këtë webinar, diçka nga komentet ka të cilat janë pozitive, si të qoftë po jap edhe unë një vërtetim timin për përvojën që ke pasur në klasën tënde. Shumë e rëndësishme po shihet se është dinamika që zhvillohet në klasë e nxitur nga formulimi i pyetjeve. Nuk do të ishte njëjtë dinamika në një klasë tjetër, sikur pyetjet të mos shtroheshin në këtë mënyrë, me radhën e këtill, me qëllimin e këtill, çfarë ke bërë ti, dhe duke pritur kontributet e nxënësve, duke mbi ndërtuar me tutje shtrimin e pyetjeve edhe hapjen e diskutimit mbi bazën e ideve që kanë nxënësit. Kjo do të thotë është shumë e rëndësishme në raste të tilla. Ndonjëherë mund të ndez, themi të ke sukses, ndonjëherë nuk ndez, nuk ka sukses krejtësisht, duhet jemi të vetëdijshëm që jo gjithçka varet nga mësimdhënësi. Pavarësisht sa është mësimdhënësi i mirë edhe i ka të gatshme pyetjet e mençura, pyetjet e nivelit të lartë, ndonjëherë mund të jetë rrethana të fatkeqe, situata, çfarë do të qoftë, nxënësit mund të jenë të shpërqendruar me ngjarjet e tjera, mund ta kenë një test në një orë vjuse, mund të kenë një orë të fizikulturës ku do të garojnë me klasën fëmijë, gjëra të tilla që mund të shpërqendrojnë. Në këtë rast do të kemi parasysh. Sidoqoftë, duhet jemi të sigurt që do të japim gjithçka nga vetja, edhe mundësisht ta kemi edhe vetë një parashikim të mundshëm të dinamikës që do të zhvillohet në klasë. Me tutje, i dyti vërtetim me shumë rëndësi është që të kemi parasysh që pyetjet e nivelit të lartë nuk bëhen vetëm sa për të përmbushur teknikën e të bërit të pyetjeve. Pyetjet janë mjeti themelor, mjeti më i fort, më i fuqishëm që ne të nxjerrim një varg gjërash të bukura në orën tonë mësimore, që të promovojmë të menduarit kritik edhe zgjidhjen e problemeve si shkallësi tek nxënësit. Mendimi kritik, zgjidhja e problemeve ka një varg elementesh, siç janë ta themi perspektiva të ndryshme, argumentimi, pohimi i mbështetur nga arsyetimi dhe shumë të tjera. Për secilin nga këto është e pamundur që të nxjerrën nga nxënësit, nën që të merren opinionet të nxënësve, ato opinione të tyre të mundohen që të arsytohen nëse ne nuk u bëjmë pyetjet e përshtatshme, nëse nuk nxisim diskutimin përmes pyetjeve tona. Edhe pak më mirë është nëse u ofrojmë mundësi vetë nxënësve që ata të shtrojnë këto pyetje, që ata të praktikojnë vetë pyetjet e niveleve të larta, pyetjet e tilla që mund duken sfiduese dhe që nxisin të menduarit e nivelit më të thellë, që e sfidojnë vetveten, që e sfidojnë shokun apo shoqen, kuptohet në kuptimin pozitiv të fjalës. Do thotë diçka që ne nuk e prezantuam kësaj radhe në këtë webinar, që nuk arritëm, është se si ti mësojmë nxënësit që ata të praktikojnë vetë pyetjet e nivelit të lartë. Në mënyrë fare e thjeshtë, gati e padukshme e të mësuarit të nxënësve për këto teknika të pyetjeve të niveleve të larta, është vetë mënyra se si mësimdhënësi i shtron pyetjet e nivelit të tillë. Ata mësojnë duke parë mësimdhënësin e tyre dhe i nxit që edhe vetë
të përmes një mendi kritike të shtojnë pyetje të tilla që e ngrejnë të menduarit të tyre e të shokëve e të shokëve të saj të veta të klasës në një nivel më të lartë nga që duket për momentin. Majlinda, kemi do një pytje? Po, kemi një pytje për momentin. Kemi një pytje nga Naim Gashi. Zoti Gashi pyet, ashtë me pa tjetër të planifikohen nga çdo temë mësimore, të aplikohen, ashtë me pa tjetër të planifikohen në çdo temë mësimore, të aplikohen të tri nivellet e pyetjeve. Arida? Po? Është me pa tjetër të planifikohen në çdo temë mësimore të tri nivellet e pyetjeve. Përnej, unë më herët u mundoha të them që është, jo është mirë, po duhet që për çdo orë mësimore, varsisht prej rezultateve të cilat i kemi, ti planifikojmë pyetjet. A duhet të tri niveleve? Procesi i të bërit pyetjeve dhe të mësuarit të nxënësve, të punoj me pyetje të nivelit të lartë dhe të menduarit e tyre të thellë, është proces që nuk fillon edhe nuk kryhet me një orë, as me dy orë, as me një vit shkollor. Është një proces në vazhdimësi dhe ne duhet synojmë që gradualisht të fillojmë me pyetjet ndoshta në të tri nivelet për të arë që ndoshta në momentet të caktuara të punojmë vetëm me pyetje të nivelit të lartë. Po kjo është një rrugë, është një proces. A është mirë, është mirë që të kemi pyetje, po pyetje që ato kyçe i kemi përgatit paraprakisht, që mos jemi në situatë të bëjmë shumë pyetje, se ne e dim se cili prej ne mësuesve bëjmë me 10 pyetje brenda çdo ore mësimore, po nëse nuk i kemi menduar, atëherë është rreziku që gjithmonë në pyetjet tona mbesim te nivelet e ulta të të menduarit. Dhe ky nuk është qëllimi të cilin duam ta arrijmë. Faleminderit Alida, Veton, a ke për të shtuar diçka rreth kësaj pyetje? Faleminderit Alida, jo rreth kësaj pyetje, besoj që Alida e përcolli shumë mirë mesazhin. Ndërkohë mua më kujtua i inspiruar gjithnjë nga prezentimi që bëri Alida, mu kujtua edhe një detaj i vogël tek kontributet që i dhanë nxënësit. Po dua ta vë në sipërfaqe edhe një herë, për shkakun e vetëm që ta riforcoj atë rëndësinë që ka marrja e kontributeve nga nxënësit dhe kapitalizimin e atyre kontributeve me gjëra të tjera të mira. Për shembull, tek pyetja që kishte bërë lidhur me Alida, ishte ndër pyetjet e fundit për arsyet e shpikeve që mund t'i bënin, ata ishin përgjigjur pavarësisht rrutja botës bimore dhe shtazore, apo parandalimi i gjërave të këqija, do të thënë i fenomeneve të këqija, apo shpëtimi i planetit, apo tek rasti i komunikimit pa folur, pa shkruar, vetëm me të folur, thuhet komunikohet më saktë dhe më shpejt. Prapa këtyre kontributeve të nxënësve fshihen vlerat, qëndrimet e atyre nxënësve lidhur me situatet e caktuara. Ju kujtohet të kurikuli i ri i Kosovës që është bazuar në kompetenca, nuk flasim më vetëm për marrin e njohurive, po për një varg kompetencën, për një varg elementesh të kompetencave si që janë njohurit, shkallësit, vlerat, qëndrimet, shprehit. Këto zakonisht në raste këtila mund të mësohen nxënësve në mënyrë gati-gati të padukshme, sepse prapa këtyre kontributeve të nxënësve janë pikërisht vlerat dhe qëndrimet që ata përqojnë. Nëse dikush e shtryll truarin për të bërë, për të shpikur një makinë për pastrimin e oqeaneve, kjo tregon se është në radhë të parë i njohur me problematiken e ndotjes së oqeaneve, se e ka përmbrëmësuar këtë problematikë të vetën, në vetë vete, duke e ngritur një nivel të qëllimit për të bërë diçka për mjedisin. Do të thotë, është një person që është mik me mjedisin, dhe kjo është një qëndrim që e shfaq, dhe pastaj vlerat e veta që lidhen me veprimin që do të ndërmerë. Do të bëj një makinë
për të pastruar oqeanet nga dotja. Apo nëse marim është pak më thjesht, komunikohet me sakt dhe me shpejt. Gjeneratët e reja janë shumë pragmatik. Këtë të thotë që fëmijët tanë e kanë si vlerë gati-gati, e kanë shëndruar pragmatizmin të cilin ne ndoshta përpara nuk e kemi pasur. Ne se kemi pasur problem që të diskutojmë gjysore për gjëra të tilla. Ne kemi vërtetuar tek nxënësit tanë, tek fëmijët tanë, ndoshta që komunikojnë me fjalë pak më të shkurta. Po në anën tjetër tek zgjidhjet që krijojnë janë shumë të shpejtë. Dhe ne duhet ta respektojmë këtë. Madje, ndonë se unë, për shembull, si njeri, nuk e aprovoj gjithmonë që të komunikohet më shpejt edhe më lehtë në dëm të përmbajtës, ndoshta, për ta është shumë e rëndësishme që më rëndësit që të merremi vesh, të komunikojmë, të merremi vesh, dhe mënyra si komunikojmë pastaj është më pak e rëndësishme. E rëndësishme është produkti apo outputi, ajo çfarë ndodh nga ai komunikim. Shkëndija që ndizet për të ardhur deri te një zgjidhje e caktuar lidhur me situatën e caktuar jetësore. Okej, Majlinda, e pash një prej komenteve, ishte ka nxënës që parashtrojnë pyetje të nivelit të lartë. Dhe unë mendoj që qëllimi i krejt punës edhe parashtrimit të pyetjeve të nivelit të lartë është nxënësit tuaj me të cilët punojmë të jenë ata që vazhdimisht bëjnë pyetje të nivelit të lartë. Jo vetëm për dikë tjetër, po së pari për veten e tyre, sepse në këtë formë çdo gjë e shohin në mënyrë kritike dhe të menduarit e thellë, duke u zhvilluar dhe duke gjetur, duke u mësuar të gjejnë burime dhe të mendojnë duke u bazuar në pyetje. Pra, nëse mund të themi, kjo është ndoshta edhe qëllimi se çka dojmë mbri, që fëmijët të dinë të bëjnë pyetje të nivelit të lartë dhe kjo mendoj që arrihet nëse praktikohet vazhdimisht dhe nëse, si themi, ballafaqohen me pyetje të tilla dhe me diskutime të tilla brenda orëve mësimore, dhe atë nga shumica e mësimdhënësve, sepse është shumë vështirë të kemi ndonjëherë që përdoren, për shkak në orë të caktuara dhe në një kohë të caktuar jo. Është kontinuitet dhe është zhvillim i vazhdueshëm. Dhe ky është niveli edhe ajo çka kishim synuar me arrit. Që të gjithë nxënësit të dinë të bëjnë pyetje të nivelit të lartë. Po, faleminderit Alida, faleminderit Beton. Kemi një pyetje tjetër nga Miftar Gashi. Zoti Gashi pyet sa është e rëndësishme që niveli i pyetjeve të trajtohet edhe sipas nivelit të moshës së fëmijëve. Pra është një pyetje mjaft interesante, pasi Alida vjen edhe prej mësimit të një grup moshe më të vogël se sa targeton programi ynë, programi shkollat e shekullit 21. Po Alida? Kjo pyetje është diçka që me Betonin gjatë përgatitjes edhe e kemi diskutuar dhe në asnjë moment nuk mund të themi që pyetjet e nivelit të lartë janë vetëm për klasat e larta. Pra pyetje të niveleve të ndryshme janë edhe duhet të bëhen për secilën moshë, mirë po për pyetjet ne kemi parasysh moshën e fëmijëve, mirë po janë pyetjet e nivelit të lartë për moshën e caktuar. Unë prapo du me bo lidhje me përvojën time, këto si pyetje, në këtë rast jom përdorë për klasën e 5. Mirë po, të njëjtat pyetje mund të përdoren edhe me mosha më të mëdha. Mirë po, inputet pastaj edhe përgjigjet sigurisht do ta kenë në një nivel të tjetër të përgjigjet, sepse pjekuria e tyre është më e madhe, kanë përvojë më të madhe jetësore, kanë kaluar nëpër mësimdhënie. Pra gjithsesi, nuk duhet themi që janë të vegjël për t'ju bërë pyetje të nivelit të lartë. Unë u mundova ta them edhe më herët që për me mbri ndoshta të një orë tillë edhe të një realizimi tillë është punë prej klasës së parë, nuk është në klasën e 5 edhe u mbri edhe ata janë në gjendje. Pra, është një punë e vazhdueshme që vazhdimisht duhet të nxisim nëpërmjet pyetjeve të tilla. Po, faleminderit Alida, Beton, a ke diçka për të shtuar? Veton, je të lutem, a mundesh të hapësh zërin?
Kërkoj ndjes, se desha më së të pëngoj. Po them, nuk kam gjë specifike lidhën me këtë, ndonë se po më vlëntruar i lidhën me temen. Në tisha një asë të diskutojmë për orë të tëra, së bashkë. Faleminderit. Kemi dhe një pyetje që ndërlidhet me prezantimin edhe ndarjen e forcës tonë Alida, po. Është anonim, pjesëmarrësi ose pjesëmarrësja që bën pyetjen, dhe pyetja është sa ke mund t'i përfshish të gjithë nxënësit që ti jenë aktiv. Okej. Nëse flasim për këtë orë, kanë qenë të gjithë, se ndoshta edhe tema është, po mendoj për ta ka qenë interesante. Gjë që në ndonjë orë është më vështirë të jenë të gjithë aktiv. Mirë po, për t'u siguru se unë nuk mund t'a lë në dorën e fatit se a është tema interesante apo jo, unë me gjithat jo mundu të sigurohen ma herët që brenda orës nxënësit të jenë aktiv. Dhe kjo është ideja, nëse ju kujtohet e thashë në fillim të orës ka qenë stuhi mendimesh ku se cilin nxënës ka mund të japë mendimin e ti apo të saj. Dhe pastaj, të këpyetja e tretë, jëmë këty në punë grupore, ku brenda grupit kam pas me diskutu thjesht për të nxit aktivitetin e të gjithë fëmijëve, për të këthy pastaj të pyetja 5, që ka qenë pyetje e nivellit të lartë, për të këthy pra për të punu në mënyrë individuale. Dhe kjo, prezentimi ideve dhe gjërave ka bërë që brenda kësaj ore të jenë aktiv. Pa tjetër që kam pas edhe orë ku ka qenë më vështirë të jenë të gjithë aktiv, mirë po për këtë orë edhe kjo ka ndiku, ky planifikim para prakë që nxënësit të jenë aktiv. Faleminderit shumë, Alida. Nuk po shoh që kemi pyetje të tjera. Nëse nuk kemi pyetje të tjera, atëherë a kemi diçka për të shtuar, Alida, dhe veton pasi edhe webinarin po i vjen fundi? Unë nga në ime vetëm doja t'i falenderoj gjithë ata që kam pas durimin që t'na përcjellin gjatë kësaj ore edhe me shpresën që sot e pak kam përfituar nga ajo që ne kemi ndarë me ta. Po besoj që të gjithë spaku nga komentet shihet që është një temë e rëndësishme për profesionin e mësimdhënësit dhe për dinamikën e klasë dhe ju inkurajoj gjithë që të punojnë sa më shumë në të bëri të pyetje të niveleve të ndryshme, duke gravituar ka pyetje të nivelit të lartë, të vetme të cilat e stimulojnë të menduarit të nivelit të thellë. Faleminderit, beton. Unë për fund vetëm do të thëja që jo gjithmonë na shkon ashtu si e planifikojmë, po kjo mos na demoralizoj, edhe temi jo se s'po shkon mirë, po të provojmë sepse të vazhdojmë me pyetje, sepse ashtu edhe do t'ja lecojmë vetës punën, mirë po edhe do të ndjehemi mirë, sepse po e kryim ashtu si duhet edhe jemi rahat me veti profesionin cilin e kemi, dhe po ju ofrojmë zënësve ajo qka po ju duhet në shekullin në të cilin po jetojmë. Pra po punojmë në forcimin, zhvillimin e shkatsive të tyre dhe përgaditjen e tyre për jetë si qytetarë të përgjeshëm të kësaj shoqërie. Faleminderit Alida, pra edhe njerë në emër të gjithve, falenderojmë Alidën dhe Vetonin për këtë trajnim dhe informacion shumë efektiv, shumë të vlefshëm për zhvillimin profesional të mësimdhënësve dhe organizimin e procesit mësimor në klasë në mënyrën më efektive të mundshme, në mënyrë që të jetësojmë atë që Alida e përmendi pak më herët. Ju rikujtojmë se të gjitha webinaret dhe materialet përcjellëse, si që janë prezentimet PowerPoint, mund t'i shihni dhe t'i shkarkoni në web faqen e British Council Shqipëri, British Council Kosovë dhe British Council Macedonia e Veriut. Ky është takimi ynë i fundit online për këtë sezon. Ne bashkë do të ritakohemi në webinaret e radhës, të cilat do të rifillojnë në gjysmën e dytë të muajit gusht. Ne ju lusim që të vizitoni regullisht faqen zyrtare të British Council në Shqipëri, Kosovë dhe Macedoni e Veriut për të informuar me të rejat e fundit nga programi ynë. Ne ju falenderojmë për zemërsisht të gjithë juve, mësues, prinder, partner në zbatimin e projektit dhe kolegë
të gjithë panelistët të cilët janë dhe trajner të këti programi në kuadrë të British Council, të cilët kanë darë përvojat e tyre të jashtëzakonshme me të gjithë ne dhe na kanë dhënë disa shembuj ekselent për organizimin e një pune më të mirë. Ju falenderoj të gjithve për kontributin e madh që keni dhënë për realizimin me sukses të 4 webinareve online nga programi Shkollat e Shekullit 21. Ne ju urojmë shëndet dhe suksese në punën tuaj aqpisnike. Miru pafshim dhe miru takofshim në webinaret e radhës. Miru pafshim.